أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأصلي وأسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وتابعيه أجمعين ومن اتبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى وقوله الحق بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال عيسى بن مريم: يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد، فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين. صدق الله العظيم. تداشر لزر ن bom një ndërprerje për ditë gjumaja, nga se ishim duke spjeguar mbi biografin e të dashurit ton të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pasi spjeguam biografin e disa pejgamberve, i erdhi rradha që të spjegojmë mbi të dashurin sallallahu alaihi wasallam. Mijdja për ardhjën e pejgamberit ton ishte nga vetë pejgamberi para ti, pra nga Isa alayhi salam, siç është regjistruar në Kur'an, ku Isa alayhi salam ju ka thonë beni Israilve: o beni Israil, un jam i dërguar i Allahut. Un vërtetoj atë që ka ardhur prej Allahut tek Musa alayhi salam për Teuratin. Njashtu un ju si harriqoj, ju jap miqde se pas meje do të vinë një pejgamber dhe ai emri do ta ketë Ahmed sallallahu alayhi wasallam. Pra në librat e mëparshëm, pejgamberi ka patur emnin Ahmed, kurse në Kur'an, Muhammed sallallahu alaihi wasallam. 570 vite pas ngritjes së Isaut alaihi salam. Pra ishte një periudhë kohore pasi u ngrit Isa alaihi salam, që e ngriti Allahu dhul xhelal, pasi që jehudët deshën ta likfidojnë fizikisht, ta vrasin. Por Allahu dhul xhelal e ngriti Isën alayhi salam e shpëtoi, ndërsa ata vran shpionin, ai cili shpionoi për vendin ku gjindej Isa alayhi salam, dhe ata e vran atë. Dhe këtë për këtë kemi biseduar në të kaluarën. Pasi kaluan prej atij momenti 570 vjet, me 20 prill, po të këtij viti 570, me 12 Rebiul Ewel, në mëngjesin e ditës Han, lindet i dërguari sallallahu alaihi wasallam. Thamë se viti i lindjes së pejgamberit quheshte Amul Fil, viti elefantit. Viti elefantit, në atë vitje Ebreha, mbreti Mek, Jemenit, kishte vendosur të rënon Kabën. Dhe me ardhjen e ushtrisë së tij të fuqishme, Mekasit nuk ishin në gjendje t'i bëjnë ballë, i vetmi i cili pati guximin dhe të shkon të takohet me Ebrahën ishte gjyshi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Abdul Mutalibi. Ai, duke ditë se nuk ka fuqi t'i bën ballë asaj ushtrie, nuk bëri za, po e tha një fjalë shumë të madhe dhe shumë të vyshme. Kur ai shkoi t'i kërkoi devet dhe tha: unë kom ardhë për devet e mia që më ke uzurpuar. Ebreha kishte ndëgjuar për një burr të madh të mençur në Mekë, i cili ishte gjyshi i pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, pra Abdul Mutalibi. Dhe kur e pa Abdul Mutalibin, kur i tregun se ky është ai, Ebreha mendoi se ki ka ardhur të ndërmjetëson për mos prishjen e Kabes, por ai e kishte vendosur. Edhe sikur të ndërmjetëson, edhe sikur të reagon, ai ishte e kryer sipas Ebrehës. Por nuk ishte e kryer sipas Allahut dhul xhelal. Dhe Ebreha e pyet: përse ke ardhë? Urdhno. Tha: unë kom ardhë të milirojsh devet e mia që mi ke marrë. Tha: unë e mendova se ti ke ardhë të intervenojsh, të ndërmjetësojsh që të mos prish Kaben, por ti pas ke ardhë për devet, nuk është problem. Çka tha Abdul Mutalibi? Tha: unë jam pronari deveve, kom ardhë të marrë devet e mia, ndërsa pronari Kabes është Allahu dhe ai do ta mbron. Me çfarë bindje? Thot: pronari Kabes, i Zoti Kabes është Allahu, dhe ai do ta mbron prej rënimit, prej zullumit. Oh, mirë, tha, u bon, meri devet, hec. Edhe fillon Ebreha me ushtrin të shkon drejt Kabes, ishte pra në vendin Mina ku është sot,
ishte pozicionuar dhe aty u bë takimi me Abdul Mutalibin dhe ai ngrihen ushtrin për ta vazhduar rrugën drejt Qabes. Mirë po elefanti i ti nuk vazhdon të rrugën, kthen të mrapa. Ai kur e driton të Kaqabja, ai kthef të mrapa. Kur lëshon të pas, ai heste. Kur lëshon të Kaqabja, e driton të Kaqabja, nuk vazhdon të. Ishte një shenj për ato që i merë vesht, po ai nuk mori vesht. Elefanti ishte më i menqur se ai. Nuk shkon të Kaqabja, për ai donte të shkon, edhe atëherë intervenon Allahu Dhul Gjelal me fuqin e ti prej lartë, dhe i bombardon atë dhe ushtrin e ti me gurë prej gjehnemi. Këtë në e dëshmon suretul fil, elem të rakejfe fa ala rabbu kebi ashabil fil, edhe kështu me radhë. Deri këtu kemi folë diçka. Dhe 50 dit mbas kësaj ndodhije, po në këtë vit, 50 dit mbas kësaj ndodhije, lindet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Që do në të thotë? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është lindur në atë vit që Allahu e ka mbrojtur Kabën dhe ka shkatërruar zullumin dhe zullumqarin. Dhe nona e pejgamberit Aminja i shpjegonte shumë herë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kur erdhi në vete, i shpjegonte: "O biri im, ti e lind 50 ditë pasi Ebreha ka deshtaru nën Kabën." Ja afronte këtë mendim që të bindet se Allahu e ka mbrojtur Kabën. O vëllezër të dashur, qatëherë, kur ka desh Ebreha të rënon Kabën, mrenda në Kabe kishte 360 idhuj, 360 puta, ku me kasit i ruajnë në ata dhe i lutnë në ata dhe bëshin lutje dhe kërkoshin ndihëm. Mirë, po asnjë prej tyre nuk u ngrit të mbrojë Kabën. Ai që mbrojti Kabën ishte Allahu Dhul Gjelal. Dhe nga kjo pejgamberi sallallahu alajhi wasallam duke u rritur e kuptonte se idhujt nuk vlejnë. Ai që vlen të besohet është Allahu Dhul Gjelal. Prej në fëmini, por këtë jam mbjelli në trunë nona e vetë. Qëfar ndikimi ka nona të fëmiju? Ja të regon të shpesh, o biri im, ti e lindur 50 ditë pasi ka desh Ebreha të rënon Kabën, dhe Allahu Dhul Gjelal e ka shpëtu Kabën, edhe ja pat ngulitur në trunë dhe në shpirt pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sa që njëherë duke shit pejgamberit, vjen njoni të blenë dhe e pytë për diçka për malin, pejgamberi i tregon, a i thotë, bon be në Latin dhe Uzatin. Lat dhe Uzat ishin dy putat më të njohur mrenda në Kabe. Thotë, betohu në dy putat, tha, unë nuk betohem në të se ato nuk i besoj, ato e njëra të kota. Nuk betohem unë në putat, unë betohem në Zotin. Po kush o Zoti? Pa e që i ka shpëtu Kabën. Subhanallah, ju kujtohet tash kur tham për Ibrahimin a.s. Ibrahimi shit ke puta, baba i vet i punonte, i regulonte, i ndreqte putat, edhe ja ip ke Ibrahimit dale të shese, pa i si fëmiji, pa tjetër dil të i shitke, po si lavdronte, si reklamonte, i thonte, ju thonte njërëve, kush don të ablen që këtë që s'ka hajr as shërpitina? Kështu i shitte. Kush don të ablen që këtë, që ato i bleshin për të pas dobi, për t'ju lutë, për t'ju mbështet, për të kërku ndihëm. E Ibrahimi kështu i reklamon, të kështu thonte, i prezenton të putat, thoshte, kush don të ablen që këtë, që ki nuk bon as hajr, as sherr, as hajr, as dobi, la jem fa ua la jodur, s'ka hajr, as sherr për ti, gur, gips, ombëlsir, kështu pra, i bonin putat për ombëlsire, dhe njëherë nuk kishime, i bëshin put, kurse kishin putin me vete, idhullin, i bënjim prej ombëlsire, e bënd të në formë të putit, edhe ju lutë, mande kur lëshon të buka, qka bënd të e hante. Ati i mbaroshin, ati i adhuroshin, ati i hajshin. Kjo ishte pra një qmenduri, andaj lindet pejgamberi sallallosen. Me lindjen e ti, u lind jetim, nga se baba i ti, Abdullah, ishte në tregti në Siri, duke u kthy nga Siria, u ndalë në Medinë nga se Abdullahi, baba i pejgamberit, i kishte dajet në Medinë, në Jethribin atëhershëm. Edhe u kthit i viziton dajet, edhe duke dalë nga Medinja në 150 km, 150 km jashtë Medinës, rrugës për Mekë, aty është një vend Ebwa, dhe aty sëmuret Abdullahi dhe ndron jetë. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, si fëmijë, kur filloj të ndëgjon fëmin duke thonë babi im, shkon të nona të Aminja dhe thotë: nona, ku e ka mu në babë? Po thonë shok të mi baba im, ku është baba im? Tho birë, baba ytë ka ndru jetë. Po ku e ka varin? Largë e ka dikundi, largë. Ku e kishtë e varin?
350 km jashtë Mekës. Ato ishin në Mekë. Dhe kështu pra, dhe Mekësit kishin një traditë. Fëmijët e tyre nuk i mbajshin qytet, nga se Mekja është në një luginë. Qabi është në një luginë, Mekja është në grop. Po tash i kanë prish kodrat, mo tash u ka bërë rafsh, është qelë vendi. Po atëherë ka qenë luginë, vadi, fi një luginë. Edhe çka bënin Mekësit, e kishin traditë, e kishin shprehi që fëmijët nuk i mbajnin në Mekë, nga se ajri i ndotur, temperatura e lartë, e kishin këtë traditë. Ja jepnin fëmijët atyre që jetojnë në bjeshk, që jetojnë në shkretina, gjenë hapsir. Edhe për çdo vit, në pranver, vinin nonat gratë që jetonin atje, edhe mirnin fëmijët e Mekës. Edhe vinin një dit gratë për të marë fëmijë. Edhe çdo njona merë një, merë një, një shkon të shpia e Aminës. Kanë dëgju se Aminja ka një fëmijë. Kur mirë të vesh se është jetim, nuk e merëni. Se jetim kush do t'i japë, jo e pëshin dhurat ato, ishin formë të dhuratës. Kur merrni vesh se është jetim, nuk e merrni. Shkon njona nuk e merr, shkon njona nuk e merr. Kaloi Halime të Saadije, një grua e ndershme, kalon ka shtëpia e Minës, edhe ishte varfër, tha si ta marrun e varfër, edhe ki jetim e la. Pastaj kur e pasën nuk ka tjetër, u kthi dhe tha do ta marr këto, ndoshta është hajër. Edhe e mori pejgamberin sallallahu alejhi wasallam si fëmijë dhe kur e pa burri saj, veç sa e pa pejgamberin, tha bashortja ime e nderuar, ti ke marrë një fëmijë të bekuar. Subhanallah. Tha ti ke marrë një fëmijë të bekuar. Edhe kështu që vazhduan rrugën, shkuan në bjeshk. Kur shkuan atje ishte thati madh atë vit, saqë dhënë i lëshonin dhe i binin shumë të unta dhe të fijet qumsht i skishin. Me arritjen e pejgamberit në bendin ku jeton të Halimja, dhe në të fillun të ashtën qumshtin, sa që edhe tjeret i qojnjën ande ka i qon Halimja. Nga se ka shkojnjën dhe në të Halimës, Allah dhul Gjelal jep të bereqet, edhe kështu filloj të duken signalet e mirësisë së këti fëmiju. Edhe sa ndejti adje? Ndejti 2 vjetë, pas 2 vjetëve këthehet të nana e vetë. Kur i bën 6 vjetë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, Aminja e merë pejgamberin 6 vjeqarë, edhe atë shërbetoren që kishte Ummu Ejmen, që kishte me vete, edhe bismillah prej Mekës për Medinë në kam. Ne kërë shkojmë në haqë në umre, prej Mekës Medinë në autobus, u lodhëm, haqë, u lodhëm autobus me ujtë ftoft, me kejtë. Para me ndo ato në kam kanë shku. Edhe ka shku Aminja në Medinë, ka vizitu dajalarët e burrit. Me të vetmin qëllim që t'ja tregon pejgamberit familjen e babës, me të vetmin qëllim, 500 km në tonë, 500 këndej, që t'ja tregon fisin, t'ja tregon akrebalëkun, t'ja tregon dajet e babës. A jemi ne kështu të kujdeshëm, a ja u tregojnë fëmijëve tanë, dajet e babës, dajet e nanës, apo i kemi shkurtu, këta i kemi bu perde mo. Shumë fëmijë nuk i din dajet e babës, sot. Shumë fëmijë nuk i njohin dajet e nanës. Aminja e kamare ka qunë Medinë me të vetmin qëllim, që t'ja njoftoj dajet e babës edhe t'a vizitoj varrin e bashortit. Duke u kthi prej Medinës, pas vizitas, arrin të Ebva. Edhe ndalet Aminja dhe ati shef një shenjë edhe fillon të qaj. Atëher i thot pejgamberi sallallahu alejhi wasallam si fëmijë 6 vjeçar, thot nana ime, pse po qan? Tha po qaj. Tha mos është ki varri babit tim? Tha po, që ki është varri babës tant. U dëshpru shumë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam dhe për pak kohë pas vizitës së varrit, pas asaj qames që pati Aminja pas atij dëshpërimit që përjetoi duke pa varrin e bashortit, edhe vazhdon rrugën, sa pak largohet, bjen e sëmur dhe ndron jetë Aminja. Ndron jetë nana e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Babën se kishte pa hiç besi, vetëm pas 6 vjetëve pa varrin e tij. Pas pak kohë ndron jetë edhe Aminja, e varros që ajo shërbetorja të them ajo Ummu Ejmen, vetë e varros, e shef pejgamberi sallallahu alejhi wasallam si fëmijë 6 vjeçar e përjeton vdekjen e nonës dhe përjeton varrimin e nonës me sytë e ballit i vetmuar. Edhe atëherë ajo e merr për dorë edhe vjen në Mekë. E merr përsipër, e merr të kujdeset gjyshi i tij Abdul Mutalibi. Mas 2 vjetëve ndron jetë edhe Abdul Mutalibi,
pastaj e merë në mbrojtje të kujdeset si kujdestar Ebu Talibi Ajajti. Prandaj vlezër të dashur, da përfëndoj me këtë. I dërguari sallallahu alaihi wasallam ka thonë, kur ti vdes dikuj baba, letëm kujton mu se kam pa me si. Kur ti vdes nana, letëm kujton mu se më kalon 6 vjeçar në shkretim. Kur ti vdes bashortja, letëm kujton mu se Hatigja më kalon momentin që mu ka dash më së tepërmi. Kur ti vdes Axha, letëm kujton mu se Abdul Mutalibi, krahu i gjathë, më kalon në momentet që mu ka dash më tepër. Kur ti vdes fëmiju e vladi, letëm kujton mu se 7 fëmijë i kam varros me dorën time. Kjo është një pasqyrë e vuajtjeve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam si fëmijë. Edhe dikush mund të thotë, po mirë, a e ka dash Allahu Dhul Gjelal, po normal që e ka dash dhe më i dashuri. I Allahu Dhul Gjelal është pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Nëse bëjmë një anketë të popullata musliman, se kush është njëri më i dashur të Allahu Dhul Gjelal, kujtoj që 99% e mendoj se do të thojnë, po kush dhe tjetë më i dashur se vetë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, i cili nuk kalon një sekund, jo minutë, një sekund nuk kalon pa u përmend emni Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Sot në, jo vetëm ne musliman pak kemi largubile nga emërtimi i fëmijëve tanë me Muhammed. Sot emni numër 2 në Londër është emni Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Statistikat japën se mbas sa viteve emni pejgamberit do të jetë numër 1 në Londër. Nga se ka shumë musliman atje, dhe ata musliman nga dashuria që kanë ja ulon fëmijëve emnin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Pra është numër 2, mbas sa viteve do të bjese numër 1. Fëmijët e posalindur emërtohen me emnin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Pra më i dashuri Allahu dhul xhelal, më i përmenduri njeri është vet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Po këto sprova, këto përjetime si fëmijë, këto që i përmendem, këto i themi dhe kanë ndodhur që Allahu Dhul Gjelal të bëjë të fort, të fuqishëm, i pregaditur se do të ketë punë me Dave, do të ketë punë me përhapjen e dinit, do të zhvlerësohet, do të nënshmohet, do të shahet, do të torturohet, ai tjetër se i fuqishëm. Sa i fëmijë që rritet në luksus, ai nuk është në gjendje të bëjë ballë disa vështirësive. Prandaj duhet marrë mësim nga lindja dhe rritja e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Dhe me klasit prej atëherë e kanë ditë se fëmijë duhet të rritë në një ambient të hapur, në një ambient të hapur, jashtë në shkretin, nga se në Mekë vendi ngulfatur. A i shifë një fëmijë tonë si jo ngulfat në përdhama, kjera herë fëmijë mundëshin të shtim mrenda, hetë minonën hinë mrenda, të ashtë mrenda mbetën 4 murna se e ka telefonin, ka harru se qka duhet me bëmë. Edhe nona e lut dil bre bir pak për jashtë, po do dala moment aty ka. Jan ngulfat fëmin ton, o vëllezër të dashur. Pra duhet fëmiu të dalin në hapësirë, duhet fëmiu të ti tregohen këto historia, ti tregohen këto raste. Këto gjëra vlen mësim për neve. Biografia e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam vlen si mësim për neve. Lindja e tij ka qenë pra lindja e lirisë, lindja e arsimit, lindja e dashurisë, lindja e tolerancës, lindja e njerëzisë, shpëtim për mbar njerëzin. U gëzu halku për Muhammed Mustafa. U gëzu çdo krijesë u gëzu me lindjen e tij, me lindjen e tij. Kur ta marrësh lindjen e tij me të vërtetë është e vuajtshme, është e dhimbshme. Fëminia e ti, mirë po me gjitha to, a ju bo burë, edhe para se tjetë pejgamber, si e mërtun me kasit, e mërtun e sadikul emin, i drejti besniku i sinqerti, kështu e kishte emnin dhe kështu njihështe, kishte njërës, kishte tri që nuk ja dinin emnin, kush është be? E sadikul emin, e sadikul emin. Sa që kur kishte 25 vjeçar, me kasit e rindërtun, e renovun qabën, dhe kur erdi çështja e vendosjes së gurit të zi në vendin ku është sot, Haxherul Aswad, fiset, apo kryetaret e fiseve, erdhen në kundërshtim. E njoni fis thonte, ne do t'a vendojmë aty, sa është një vlerë, kush e ka vendos gurin e zi. Erdhen në kundërshtim, dhe than, i pari që do hinë në Mekë, i pari që do hinë në Kabe, ai do gjykojnë mesin tonë. Ai di cili ishte pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Në moshën 25 vjeçare, edhe than, a pajtohni ki?
të gjukon mesin ton, than po. Atëherë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam çka boni? E shtroi gjyben e vet për tokë, e mori gurin e zi e vunë ato dhe ju tha të gjithëve kapni në përqoshe krejt ju e kapën ata. Kur ta ngrini në nivelin ku duhet të vendoset tha, a pajtohni tash unë ta vendoj, than po. Përmeshim fesatin ishte kjo rrugdalje. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që ato në ngritje krejt të marrin pjesë, kurse të vendon në vendin ku është sot e ngriti me duart e veta të bekuara gurin e xhenetit, Haxherul Esved, në atë vend ku është sot. Pra këtë vlerë, këtë besim, këtë besnikëri, këtë besnikëri e ka patur si i ri, e pastaj si pejgamber është diçka krejt tjetër. Ne lusim Allahun dhe Xhelal që nga biografia e pejgamberit të marrim mësim, o vëllezër të dashur, dhe të mundohemi ta jetojmë moralin e tij sa ajo shembulli më i mirë për neve. Allahu na mundsoft që ta dua, na shtof dashurinë e pejgamberit në zemrat tona dhe na bashkoft me te e para të na bëj shefat në ditën e gjykimit dhe Allahu të na bashkon në xhennetul firdaus. E kulu kauli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.